Emigrantët në Greqi që nuk kanë dokumente të rregullt të qëndrimi mund të shfrytëzojnë një shans për legalizimet e tyre. Nëse ata përmbushin disa kushte të caktuara, mund të pajisen me leje qëndrimi për arsye të jashtëzakonshme. Të drejtën e aplikimit e kanë ata emigrantë që kishin dikur leje qëndrimi, edhe pse tashmë ajo leje ka skaduar, apo emigrantët që kanë në pasaportën e tyre një vizë hyrëse në Greqi të lëshuar 3 vjet para aplikimit. Thën këtë një emigrant që ka hyrë me vizë në Greqi në prill të vitit 2014, mund të aplikoj për leje të jashtëzakonshme. Ka shumë emigrant që ndodhen në Greqi prej shumë vjetësh, por kur nuk mund të marrin leje qëndrimi. Këta tashmë mund të aplikojnë nëse vërtetojnë se ndodhen në Greqi të paktën 7 vitet e fundit. Në fakt, dhënia e lejes për arsye të jashtëzakonshme është një shans i cili u ofrua para 2 vjetësh, por fakti se gjithë aplikimet pranoheshin në një zyrë të vetme, bëri që aty të grumbulloheshin më shumë se 100.000 aplikime, duke vështirësuar gjithmonë dhe më shumë menaxhimin e tyre. Por tani duket se procesi po hyn në binar. Qeveria greke ka vendosur që aplikimet të bëjnë në gjithë Greqinë dhe në zyrat përkatëse të shërbimit të emigrantëve. Sipas ekspertëve, kjo është një masë mjaft pozitive, pasi do të ketë një shpërndarje proporcionale të aplikimeve, duke mundësuar për shpejtimin e procedurave. Por drejtori i drejtorisë së emigracionit në periferinë e Athinës, Ilias Hranopoulos, thotë se në të njëjtën kohë krijohen probleme të reja. Ό,τι ίσχυε πριν ισχύει και τώρα. Δηλαδή, θα παίρνουν το λευκό χαρτί την καταχώρηση, δεν δίνουμε μπλε βεβαίωση. E vetmja gjë pozitive është se tashmë nuk do të jetë nevoja që të gjithë të grumbullohen në një pikë, por aplikimet do t'i bëjnë aty ku banojnë. Sigurisht, fakti që ky proces fillon njëkohësisht me lejet biometrike dhe sistemin e ri kompjuterik, neve që përballojmë një fluks shumë të madh emigrantësh, do të na vështirësoj, sepse e kuptoni që për ne prioritet kanë emigrantët me dokumente. Unë nuk do t'i mbyll të gjitha takimet për ata që nuk kanë letra dhe të presin ata që janë me leje të skaduara, duke i bërë të paligjshëm. Nuk është logjike kjo. Gjithsesi, në momentin që bën aplikimin, emigranti fiton një farë statusi që të paktën i garanton qëndrimin në Greqi deri në momentin e përgjigjes përfundimtare. Kjo është një tjetër anë pozitive, shpjegon Fatos Malaj, ndërmjetës ndërkulturor në qendrën e shërbimit të emigrantëve Athinë. Me sa di, në momentin që bëhet aplikimin për leje për arsye të jashtëzakonshme, aplikanti pajiset me një vërtetim që i dorëzoi këto letra. Ndërkaq ky vërtetim aty nuk i jep të drejtën as për punuar dhe as për dalë nga Greqia. Si veprohet në këto raste? Çfarë duhet bëjë emigranti? Duhet triti fshihet policisë? Dëgjoj, nuk jo. Për të fshirë policisë nuk ka pse të fshihet policisë, sepse me thën me ligjin e ri, vërtetimi i bardhë që do marrin nga qendra e decentralizuar, më thën nuk ka mundësi që policia ta kapi ose ta largojë nga Greqia. Thjesht këtu nuk do jenë më si më parë, për shumë si në ministri që vonohen 4 vjetë apo 5 vjetë, këtu me aplikimi që do bëhet për arsye të jashtëzakonshme, brenda 3 muajve, qendra e decentralizuar do të shikoj procesin dhe do t'i, qofse i ka mundësi, do marri lejen e qendrimit. Nuk ka më 4 vjetë apo 5 vjetë, 2-3 muaj do mbaroj punë. Në Greqi jetojnë më shumë se gjysmë milioni emigrantë të lishëm, 2/3 e tyre janë shqiptarë, siç rezulton nga statistikat zyrtare. Më konkretisht, janë mbi 577.000 emigrantë të pajisur me leje qëndrimi. Ata janë nga 150 vende të ndryshme, ndërkohë që nga listat zyrtare rezulton se është mbi 410.000 numri emigrantëve shqiptarë që gjithashtu kanë leje qëndrimi.